Në mbledhjen e radhës të këshillit të bashkiak Lezhë janë miratuar pothuajse me unanimitet të plotë të gjitha pikat e rendit të ditës. Ajo që binte në sy në rendin e ditës ishte se një pjesë e mirë e pikave të tij ishin shqyrtim dhe miratim projekt vendimesh të lidhura me kërkesa të qytetarve për çështje pronësie, por edhe dhënje ndihme financiare të qytetarve të cilët kanë pasur raste të fatkeqësisë natyrore. Gjithashtu, këshilltarët miratuan edhe projekt vendimin për shpërblimin e maturantëve me mesatare mbi 9.5, një vendim ky që sigurisht nxit të rinjt për arritje më të mira në shkollim, ndërsa nuk mungoi si pjesë e pikave të miratuara edhe ajo e ndihmës ekonomike dhe asistencës. Institucioni i bashkisë kishte paraqitur një kërkesë për Këshillin e Bashkisë, pikërisht për miratimin e disa ndryshimeve të vendimit të Këshillit të Bashkisë nr. 148 me datë 6 qershor 2016 për miratimin e buxhetit të Bashkisë Lezhë për këtë vit. Ndërkohë në projekt vendimi në fjalë bëhej kërkesë për shtesa të strukturës dhe fondit investimeve për shumën 89 milionë 500 mijë lekë, shtesa të cilat lidheshin me këto investime. Rikonstruksioni rrugës Barbulloi Re me gjatësi 2 kilometër me vlerë 30 milion lekë, rikonstruksioni rrugëve sektori vjetër Gjandër, rikonstruksioni rrugës Vareza në fshatin Zojz, ndërtim Varezash në fshatin Gjandër me vlerë 10 milion lekë, ndërtim Prita Malore në fshatin Manati me vlerë 3 milion 500 mijë lekë, rikonstruksioni aksit Blinisht Baçel me vlerë 33 milion lekë, ndërtim Kalçeto në fshatin Troshan me vlerë 2 milion lekë, riparim rruge të brendshme në fshatra Dragush dhe Gramsh me vlerë 1 milion lekë, shpronësim objekti në favor të Zotit Margdoda me vlerë 10 milion lekë. Ndërkohë sa i takon paksimeve të strukturës dhe fondit investimeve për shumën 89 milione 500 mijë lekë, propozimi institucionit bashkisë ishte për sistemim sheshi dhe ndërtim i kanalit ujrave të Zeza në fshatin Tresh me vlerë 17 milion lekë, rikonstruksioni shkollës 9 vjeçare Kodhel me vlerë 5 milion lekë, rikonstruksioni zyrave të administratës tek Ish Banka me vlerë 10 milion lekë, likuidim investimesh të prapambetura me vlerë 8 milione 500 mijë lekë, rikonstruksioni rrugës Barbulloi Re me gjatësi 1 kilometër me vlerë 15 milion lek. Pasi u diskutuan këto çështje nga këshilltarët, disa prej të cilëve kërkuan edhe informacion të zgjeruar dhe të detajuar, në fund këshilltarët kanë vendosur ta miratojnë këtë kërkesë të bashkisë për shtesa të fondit në disa projekte, të cilat sigurisht do të reflektoheshin edhe në paksimin e disa investimeve të tjera. Ndërsa një nga këshilla që doli pikërisht nga mbledhja e radhës e këshillit bashkiak ishte ndryshimi i pikës për ndërtimin e Kalçetos në fshatin Troshan e për ta kaluar atë në pajisje me transformatorin për banorët e Zejmenit, mungesa të cilit ka bërë që banorët e kësaj zone të qëndrojnë me ditë të tëra pa ujë.